Ne vlerësojmë qëndrimin e opozitës dhe Zotit Basha mbi këtë çështje, dhe pa diskutim qeveria shqiptare dhe shteti shqiptar kanë marrë të gjitha masat, janë pranë aleatëve tanë në NATO, si antar jot përhershëm të Këshillit të Sigurimit, kanë mbajtur një qëndrim të fort, janë koordinim të vazhdueshëm me të gjitha strukturat dhe partnerët tanë për këtë agresion të pa precedent të Rusis për një vënd sovran si që është Ukraina. Ma dje, Shqipria është një nga 24 shtetet që ka miratuar rezolutën e samitit për krimen në fund të gushtit, një qëndrim i fort në mbështetje të integritetit territorial të Ukrainës dhe të drejtës së saj për të zgjedhur rrugën pro-perëndimore. Jemi bashk në këtë, nuk ka asnjë arsye për të vënë në dyshim qëndrimin e fortë të Shqipërisë, krah aleatëve tanë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, NATO-s, Kombeve të Bashkuara, ku jemi dhe antar jot përhershëm të Këshillit të Sigurimit, dhe të gjitha forcave që janë të alarmuara nga ky agresion që, si që thatë ju me të drejtë, cënon sigurin në Evropë. Faleminderit. Faleminderit.